Tún ya tieta. Si me instalo tastieren plisi na sistemen operus Windows. Spari e hapim shfletus en internetit. Edhe shkrujm adresen plisi.org. Në menyn kryesore zjedhim tastieren plisi edhe zbresim posht aty ku thot shkarko programin. Pas e gjejmë versionin e mbrëmë për Windows, klikojmë një herë mbi vegzën edhe fillon me u shkarku skedari ose fali. Kur të përfundoj shkarkimi, klikojmë për me hap falin edhe përgjigjemi me run ose përmbaro ose ekzekuto në dialogun e parë që na kërkon leje për instalimin e programit. Pastaj na shfaqet dialogu i dytë që na njofton për kushtet e përdorimit, cilat është mirë me lexu, dhe sërish na kërkon leje për me instalu programin, themi yes ose po. Tani përgatiten skedarët për instalim dhe shumë shpejt na shfaqet një njoftim, cili nuk na del në mes të ekranit, por mund ta qasim të shku poshtë në shiritin e vegla dhe të kliku të kjo ikona këtu. Kompjuteri na lyp leje me qas dosjet e sistemit, dhe imi sërish yes ose po, dhe pas kësa here, na del njoftimi se instalimi ka përfundu me sukses. Për sëri duhet shkojmë poshtë në shiritin e vegla dhe të klikojmë në ikonën e njoftimit. Japim close ose mbyll, dhe tash tastiera shqipe është gati për përdorim. Shkojmë në kandin e djathtë në pjesën e poshtme të ekranit, klikojmë mbi këto dy shkronjat këtu dhe zgjedhim tastierën shqipe. Mirë po, sa herë të rinisim kompjuterin, tastiera paraprake që në këtë rast ka qenë tastiera amerikane, do të jetë tastiera para zgjedhun. Do të shkojmë të këto dy shkronjat për të zgjedhë tastierën shqipe. Nëse dumë që tastiera shqipe të hapet vetë vetiu, atëherë shkojmë prap të këto dy shkronjat dhe klikojmë me pullën e djathtë të mute, shkojmë të settings ose parametrat dhe në hapet kjo dritarja ku kemi listën e gjuhëve të instalume, klikojmë të menyar shqitse dhe zgjedhim gjuhën shqipe si gjuhën e parazgjedhur. Japim zbato ose apply e pastaj shkojmë të lista poshtme, klikojmë gjuhën shqipe dhe japim move up ose zhvendos lart. Me këtë veprim tash, zhvendosim gjuhën shqipe si për gjuhës angleze në listën që shfaqet në kandin e ekranit këtu. Shikon njëherë, është gjuha angleze, pastaj vjen gjuha shqipe. Sa po të japim OK ose apply, renditja gjuhëve do të ndryshoj. Të japim pra OK edhe njëherë, dhe kemi përfundu gjitha veprimet e duhuna për me instalu tastierën plisi në kompjuter. Hapim një program për me testu tastierën edhe shkrujmë. Pra tastiera po funksionon, faleminderit.